Писай дуте се риси видео вече трайтоин с дивене екуационеве. Ждън екуационе а минус штат плюс тета бара сме нънта минус 3 минус 4. Екуацион кю теки цили е паньоура прфайсоет на шкроня а. Филимишт да откруем ве примет на анне майт те анне дятък ти баразими. Гаку да отмарим а плюс тета че е пнънта мътей минус штат. Бара сме песа, ти дел на диференца е нънт а сме 4, минус 3. Калюем мътей тъ паньоурат на ниранан, дет ниоурат на нан тетър. Тъ бара зимит, дух е юн друго решение. Конкретиш на анне май дот кеми нънта минус песа, е мар на анне дят мен дрим шене. Дъ на анне дят тъ бара зимит дот кеми минус 3. Мътей, минус штата, калон преяна са майт на анна не дят, дуке ндруа шен, пра дуке обер плюс штат. Крием ве ньер ве примет на се цилен ант кти баразими. Пъртмар, 4 барабарт ме 4, де дуке пестуар ме нумрин че чендрон пра нас, пра ме 4. Дот кеми баразими на ри, 4 амби 4, бара сме 4 амби 4. Ранга тештими 4 сме 4. Përcaktojmë a të barabart me 1, që është dhe zgjidhja e ekuacionit. Vazhdojmë me një ekuacion të ri, 2 që shumëzon a plus 3, plus 4 baras me 12. Fillimisht bëjmë një shpërndarje të shumëzimit, duke shumëzuar me 2an dhe pastaj 3-in. Do të marim 2a plus 6 plus 4 baras me 12. Kryem veprimet e mundshme në anën e majtë të barazimit. Konkretisht 6 plus 4, pra do të kemi 2a plus 10 baras me 12. Kalojmë 10 në anën e djathtë të barazimit duke ndruar shenjë. Shkruem 2a baras me 12 minus 10. Nga ku 2a është e barabart me 2 dhe duke i pjestuar me 2 të 2 anët e këti barazimi, do të marim 2a mbi 2 baras me 2 mbi 2, ku a-ja dele barabart me 1, pra zgjidhja ekuacionit është a baras me 1, ndryshe themi që rrënja e ekuacionit është 1. 6a minus 1 minus a baras me 33 minus 3a. Në anën e majt kemi prezencën e klapave, para të cilëve gjendet shenja minus, dhe fillimisht do të heqim klapat për të vazhduar më tej me zgjidhjen e ekuacionit. Duhet kemi parasysh që shenja minus para klapave ndron shenjat e kufizave që gjenden në klap. Nga ana tjetër, njëshi në pamjet e parë nuk ka shenjë, por kur mungon shenja mendohet që ekziston shenja pozitive. Pra, në fund të fundit kemi të bëjmë me plus 1. Kështu duke e rishkruar dhe njërë këtë barazim, minus i para klape, e bën plus njëshin minus 1, dhe minus an e bën plus a. Pra kemi 6a minus 1 plus a, baras me 33 minus 3a. Kryem veprimin 6a plus a, në anën e majt dhe më te shkruem 7a minus 1 baras me 33 minus 3a. Kalojmë të panjorat, konkretisht minus 3an në anën e majt të barazimit duke ndruar shenjë dhe minus 1-shin e kalojmë në anën e djathtë të barazimit përsëri duke ndruar shenjë. Do të marim 7a plus 3a baras me 33 plus 1. Më te kemi 10a baras me 34 dhe duke pjestuar me 10 pra me numrin që ri pra nas, të dy anët e barazimit kemi 10a mbi 10 baras me 34 mbi 10. Nga ku zgjidhja e ekuacionit është a baras me 3 prej 4.